Opera e parë shqiptare Mrika e kompozitorit të shquar shqiptar Prenk Jakova, me rjet kësa here nga klasa operas në ndrejtimin e Suzana Turkut me regjitë Rozi Kostanit. Në bas 32 viteve vjen përsëri opera Mrika, akti pari operas Mrika, me student të degës Kantos, të cilët e këndojnë për herë të parë dhe e këndojnë me shumë dashuri. Është punuar fort, kuptohet, nga ana muzikore, është një çfaqje e vënë me skena, me kostume, me të gjitha kërkesat që ka vënja e një vepre operistike. Dirigjentja cilëson një domosdoshmëri dhe një zë të veprave shqiptare prej brezit të ri. Sidomos artistët e ri duhet të njihen me muzikën tonë. Kemi një muzikë shumë të bukur e cila është krijuar vite më parë dhe ajo nuk duhet të ngelet aty. Janë vepra të cilat çdo notë e kanë në vendin e vet. Për shembull Mrikën që e kanë punuar në klasën e operas me të gjithë këta student e kanë bërë me shumë kënaqësi edhe e këndojnë edhe shumë bukur. I kanë dhënë, them unë, kësaj opere i kanë dhënë komplet ngjyra të tjera. Dirigjentja thot se nga klasa operas ka zëra mjaft premtues, jo vetëm për skenën shqiptare, por edhe për atë botërore. Kam me të vërtet student shumë të mirë dhe unë mendoj që është një e ardhme shumë e mirë për muzikën klasike, për operan, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për vende tjera. Suzana Turku, pasi na bën një panoramë të personaliteteve femërore, prezentuara në hall përmes ekspozitës fotografike, jep edhe historikun e kësaj vepre të rëndësishme, e cila ka marrë zë që nga Marie Kraja, Nina Mula e shumë personalitetet të tjera. Është një lidhje shumë e veçantë që do ndodhi atë natë. Për shembull, Marie Kraja ka kënduar rolin e Mrikës, Nina Mula ka kënduar Mrikën, Rosmarie Organxhi në opera ka qenë dhe mezzosoprano shumë e mirë, nga më të njohurat, dhe dirigjente e korit, pas Rosmaris kanë vajtur unë. Opera Mrika do të jetë të shtunën dhe të dielën në kuadrë të festimeve të 60 vjetorit të Fakultetit të Muzikës e improvisuar në hollin e Universitetit të Arteve. Lajmi më i shpejt në celularin tënë.